Mirëmbrëma të gjithëve shikues të ABC News. Unë jam Fabila Hoxha. Jemi së bashku në edicionin e fundit për ditën e sotme për të parë të gjitha zhvillimet më kryesore. Do ta nisim menjëherë me një lajm të fundit që ka ndodhur vetëm pak çaste më parë, mbrëmjen e sotme në kryeqytet në autostradën Tiranë-Durrës ku një fabrik bojërash është përfshirë nga flakët. Këto janë edhe pamjet të cilat janë xhiruar në një distancë jo shumë të largët, teksa duket mjaft qartë zgjarri, teksa ka përfshirë fabrikën dhe shtullunga e tymit që është vërejtur dhe është dukshme edhe nga një distancë akoma më e largët. Ka reaguar Ministria e Brendshme për këtë ngjarje. Ajo ka bërë thirrje të gjithë drejtuesve që të shmangin kalimin në autostradën Tiranë-Durrës-Tiranë deri në lokalizimin dhe shuarjen e plot të flakëve. Pra, e shohim që këto pamje janë xhiruar me aparat celular nga një distancë e largët, pasi është e dukshme edhe shtullunga e tymit që ka përfshirë të gjithë zonën aty. Në vend ngjarje sigurisht është policia, kanë shkuar edhe shërbimet zjarfikse të cilat po luftojnë në këto momente për shuarjen dhe po përpiqen në fakt të shuajn flakët, duket se nuk e di nëse ka patur edhe shpërthim. Kolegët tan raportojnë që nuk ka të lënduar, të paktën ky është raportimi para prak që vjen edhe nga burimet policore të gazetarëve tan, të cilët interesojnë vazhdimisht dhe kanë bërë të mundur edhe sigurimin e këtyre pamjeve. Ne e shohim edhe një herë. Në një moment u duk se u kishte një shpërthim të paktën, megjithatë, ja, këto janë pamje të kapura në momente të ndryshme me aparat celular nga qytetarët të cilët kanë kaluar me automjete pranë kësaj fabrike bojrash. Duke se, po thuaj se, ose të paktën një pjesë e mirë fabrikës është e përfshirë nga flakët, pa diskutim që fokusi momentalisht është të vihet të lokalizohen dhe të vinë në kontrol këto flakë në mënyrë të atil që mos të përhapen në fabrika apo bizneset të tjera që janë aty pranë, por edhe mos të ketë pasoja të tjera veç dëme materialet të cilat pa diskutim që janë dhe të konsiderueshme, sepse vetëm pamjet, vetë pamjet e tregojnë që flakët janë agresive, janë të fuqishme, por më pas grupi hetimor do të kryej të gjitha procedurat e duhura për të përcaktuar se cili ka qenë shkaku i kësaj ngjarje dhe shkaku i shpërthimit të këtyre flakëve. Por e rëndësishme është të paktën deri në këto momente që nuk ka persona të lënduar. Ja, këto janë pamjet të marra sërish nga një qytetar me aparat celular nga një distancë e largët, por që duket në fakt se çfarë po ndodh. Mirë. Duke se këtë të shtun ka patur në fakt disa vatra zjarri, pasi edhe në fjerë ditën e sotme kanë qenë aktive 12 të tilla, zjarret e cilat kanë rrezikuar banesa, kanë shkrumbuar si përfaqe të konsiderueshme me ullinj në Patos, Mallakastër dhe Darzez ka ende flak. Zjarfikësit që po luftojnë në terren kanë kundër erën e fortë, ndërsa puna u vështirësohet edhe nga errësira. Shqetësuese të shtunën ishte situata edhe në disa fshatra të Selenicës në Vlorë. Bashkitë Fierë, Patos e Mallakastër ishin në pushtetin e flakëve përgjatë shtunës. Në të gjithë qarkun u shfaqën mbi 12 vatra zjarri, ndërsa flakët rrezikuan banesa e shkrumbuan si përfaqe të konsiderueshme me ullinj e pemë të ndryshme. Ndër vatrat më problematike ishte ajo e Patosit. Flakët e nisura në fshatin Oficin u përhapën deri në Margalliç, ku rrezikuan në stacionin elektrik dhe disa puse nafte. Për të shmangur pasojat, operatori sistemit të shpërndarjes ndërpreu energjinë elektrike. Për izolimin e flakëve u angazhuan zjarfikse nga Vlora e Berati, si dhe efektiv të FNSH-s, por puna u vështirësua nga errësira. Aktualisht nuk kemi dëmtime të banesave, kemi pas një rrezik pranë në stacion elektrik në Patos. Atje zjarri është evituar, edhe banesave përveç afër stacionit pashu është evituar. Tani kemi vështirësi për rimbushjen e mjetëve zjarfisë, pasi se është në prerë dhe
energji elektrike. Banesa jo, po për sekond shpitoj. Goditën që erdhën fikset, po do ishin ndjekur të gjitha ato. Dyshohet se zjarri u shkaktua nga një moshuar i cili i podiqte mbeturinat në tokën e tij. 72-vjeçari u arrestua nga policia mbrëmjen e të shtunës. Në Dërmenas e Vajkan, flakët ju afruan banesave e kasolleve të bagëtive. Vatrat mbeten ende aktive. Probleme pati edhe në Darzez, ku zjarri rezikoi shtëpi, por me ndërhyrjen e zjarfikseve, reziku u shmang. Në teren punohet ende për shuarjen e flakëve në brendësi të pyllit. Shqetësuese të shtunën ishte situata edhe në disa fshatra të Selenicës, në Vlorë, në Amonicë, Mallkeqe e Pet, flakët dogjën ullishte e pemë të ndryshme. Çështja me McGonagall është mbyllur në New York, pasi ish zyrtari i lartë i FBI-s pranoi fajsin për fshehjen e 225.000 dollarëve të marra nga një shqiptar, i cili kishte qenë oficer i shërbimeve sekrete shqiptare që para kohës rrëzimit të regjimit. Bashkë me këtë janë mbyllur të gjitha hetimet, përkundër pritshmërive të Sali Berishës dhe çetës së tij ulëritësve, me pagesë se Edi Rama do të hetohej nga FBI. E ndërsa kur flet drejtësia të gjithë duhet të heshtim, e vetmja heshtje që ka kuptim është ajo e Sali Berishës, sepse ai më në fund nuk ka se çfarë të thotë. Ndërkohë që Edi Rama drejtonte mbledhjen e Këshillit të Sigurimit në OKB, shqiptari më i revoltuar ishte Sali Berisha. Ai ftonte shqiptarët të mbuloheshin nga turpi, pasi në tryezën më të madhe të globit, në New York, ne kishim dërguar jo një kryeministër, por një korruptues të zyrtarëve amerikan, që ishte nën hetim nga drejtësia atje për çështjen McGonagall. Pak ditë më pas kur drejtësia amerikane foli për McGonagall, çuditërisht Sali Berisha është dukur, duke marrë me vete si gjithmonë baltën që kërkon t'i hajë të tjerëve. Në Amerikë McGonagall dhe prokurorët mbyllën hetime duke pranuar të dy palët se ish shefi FBI-s kishte konsumuar vetëm një vepër penale, mos deklarimin e 225.000 dollarëve. Asnjë akuzë tjetër, as korrupsion, as ndikim i paligjshëm, aq më pak implikim personash të tjerë. Në nënhetim nuk u morën as personat e përfolur si personi A dhe B, e kur far gjurme nga ëndra e Sali Berishës për vënjen e vetë kryeministrit shqiptar në nënhetim. Balta e tymi shpërndar me pasion të madh nga opozita për një viti, u tretën si një stuhi në gotë. Politikani më i lartë në ngratën e Europë nuk gjeti dot as në këtë rast fijen e kashtës, pas të cilës të mbaj për të motivuar etiketimin e ti si i korruptuar si pasojë ndikimit e Edi Ramës në Pentagon përmes McGonagall. Sipas ekspertëve ligjor, me marrëveshjen çështja e zyrtarit të lartë të FBI-s është mbyllur një herë përgjithmonë me rrëzimin e akuzave. Juristi Jordan Daci tha për ABC News se në Shtetet e Bashkuara të Amerikës rreth 90% e çështjeve penale mbyllen në këtë formë, ndërsa deklaroi se opozita në Shqipëri ka ngritur akuza pa patur fakte dhe thjesht po bën retorik politike. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është e veçantin, po thuisem në krahasim me gjithë botën, rreth 90% e çështjeve penale mbyllen me marrëveshje fajësie. Kjo sepse hetimi është gjithmonë aq i plotë sa subjektet e procedimit nuk kanë asnjë mënyrë tjetër përveç se të ballafaqohen me drejtësinë dhe të kërkojnë në një farë mënyrë mëshirë nga drejtësia. Deklaratë zyrtare që ka bërë vetë Departamenti i Drejtësisë së Bashkuara të Amerikës janë hequr një pjesë e akuzave të cilat ja ishin ngritur ndaj tij kanë rënë. Nuk ka si dokument që të tregoj hetimet më teshme në raport me këto persona dhe mendoj që ky rast është mbyllur njëherë për gjithmonë dhe nuk mendoj se do ketë mundësi që të zgjerohet hetimi me persona të tjerë për shkak se edhe vetë personi kyç i cili mendoj që kanë dimuar nuk është vetë në procedim, pra vetë ish themi pjestari i shërbimeve sekrete i cili mendoj të ishte personi kryesor, asë ndaj ati nuk është ngritur akuzë. Ja vlen të bëj një koment përgjithshëm që në përgjithësi pothuajse si opozita kushdo në Shqipëri gjithë qëndrimin e tij mbi këtë çështje e mban në copëza informacione është pa konfirmuara, sigurisht për opozitën dhe për KDO të sulmosh dikë me materiale themi me në dukje amerikane të vërtetuara është gjë më e mirë që mund të bëjnë në kuptimin kush nuk do ta donte, por
unë mendoj që gjasat që kjo çështje të kthehet në një çështje penale janë pothuajse zero. Sigurisht politika jonë ka këtë mjeshtri dhe këtë aftësi, ne ja kalon dhe politikës amerikane, por edhe gjithmonë ngjarje të cilat marrin vëmendjen e publikut. Agjencia ndërkombëtare e vlerësimit Standard & Poor's ka rishikuar për lart perspektivën e saj për Shqipërinë nga e qëndrueshme tashmë në pozitive duke rikonfirmuar vlerësimin e vendit në B+. Sipas agjencisë, pritshmëritë optimiste lidhen me përpjekjen e qeverisë për konsolidimin fiskal, ndërsa beson se vendi është i mirë pozicionuar për të përparuar në rrugën drejt antarësimit në Bashkimin Evropian pa pasur pengesa të mëdha të jashtme. Perspektiva e Shqipërisë nga e qëndrueshme shkon në pozitiva. Kjo sipas agjencisë ndërkombëtare Standard & Poor's, e cila gjithashtu ka rikonfirmuar vlerësimin e vendit në B+. Perspektiva pozitive pasqyron pikpamjen e Standard & Poor's se parametrat fiskal të vendit do të vijojnë të përmirësohen nëpërmjet përpjekjeve të qeverisë për të konsoliduar financat publike. Në kushtet kur ekonomia globale rimëkëmbet dhe turizmi në Shqipëri vijon të zgjerohet, Agjencia ndërkombëtare parashikon përmirësim më shumë se çpritej dhe të treguesve të jashtëm të vendit. Rritja ekonomike pritet të marrë shpejtësi pas 2023-shit, pas një moderimi të saj në 3% këtë vit, kryesisht për shkak të kërkesës së huaj më të ulët nga Europa. Pavarësisht goditjeve që ka marrë Shqipëria vitet e fundit për fshirë tërmetin e 2019-s, sipas Standard & Poor's, qeveria ka bërë përpjekje të forta për të konsoliduar financat publike. Si rezultat, Agjencia pret që deficiti buxhetor të konvergojë në rreth 2% të prodhimit të brendshëm bruto deri në vitin 2026 dhe borxhi publik të reduktohet në 58.3% në 2026-ën nga 64.5% që rezultoi në 2022-shën. Megjithatë, agjencia vëren se konsolidimi fiskal do të varet dhe nga rimëkëmbja e qëndrueshme e rritjes ekonomike dhe vimësia e reformave strukturore. Standard & Poor's vëren gjithashtu se inflacioni ka rënë në 4% në gusht, nga 7.2 që rezultonte në janar. Inflacioni për vitin 2023 parashikon agjencia ndërkombëtare do të jetë mesatarisht 4.7% dhe në saj dhe të forcimit të lekut do të bjerë gradualisht në nivelin e targetuar prej 3%. Standard & Poor's beson gjithashtu se vendi është i mirë pozicionuar për të përparuar në ofertën e tij për antarësim në BE. Pa pengesa të mëdha të jashtme. Mirë, do të rikthehemi edhe një herë tjetër zjarrit që ka rënë në një fabrikë bojrash në Maminas, në autostradën e Tiranë-Durrës. Do të kemi edhe një herë pamje të pjesëve të tregojës së cilës përfshir nga flakët në pjesë e mirë e kësaj fabrike. Do të kemi edhe një komunikim me kolegen që sila kodre përmësorë më tepër informacione rreth kësaj ngjarje, teksa raportoi deri në këtë moment se nuk ka persona të lënduar. Ende nuk dihen se cilat kanë qenë shkaqet e kësaj ngjarjeje, se çfarë ka ndodhur që kjo fabrikë është përfshirë nga flakët, të cilat duket që janë të përmasave të mëdha, nuk e dim nëse përbën rrezik edhe për bizneset rreth e qark, apo për të mësuar në fakt se sa të lokalizuara janë në këto moment që po flasin flakët nga ana e forcave zjarfikse, të cilat menjëherë janë luftuar dhe kanë shkuar në vendin e ngjarjes, pa diskutim që janë edhe efektivët e policisë atje. Këto janë pamjet që ne i transmetuam edhe pak çaste më parë të marra nga pozicione apo nga kënde të ndryshme me aparatet celular në momentin e shpërthimit të flakëve. Regjia duhet më konfirmojë nëse agjencia kodrën e kam në këto momente në një komunikim të drejtpërdrejt me telefon për të mësuar më tepër detaje. Është vetë kolega që në fakt her pas here dërgon informacione në redaksion ton sa i përket kësaj ngjarje dhe raportohet se nuk ka të lënduar. Gjeni? Po, përshëndetje. Gjen, atëre, çfarë ke mundur të mësosh për këtë situatë, për këtë ngjarje? Kush e ka shkaktuar zjarrin? Shumë herët mund të themi edhe për shkak grupit hetimor nuk kemi mundur të marrim informacion për shkak se duhet të shohim një zjarri dhe të shohim më pas ekspertët, në fakt të shohim më pas se cila është shkaku dhe cili është shkaku në fakt që ka shkaktuar këtë zjarr për masave kaq të mëdha. Fatmirësisht nuk ka persona të lënduar për shkak të orarit të vonë që në fabrikën e burrave në zonën e Maminas nuk ka pasur njerëz në brendësi, kanë qenë
vetëm kalimtar shumë pak në piesën e jashtme, por kanë qënë po ata që kanë lemëruar me njëherë sa të kam parë flakët dhe pabiga për shkakeve të produkteve në fakt që ndodhen brënda të kultive të borave, por edhe lëndve të tjera të shpërthej në flak me njëherë. Jam në dyshimet para për ndonjë shkëndije elektrike, por është ende herët të grupi e timor që pas burimeve që të dalin me një version konkret. Pritet për të parë në fakt se cila do t'jenë edhe shkaqet kryesore të rënjes së zjarrit. Ndërkohë që po ashtu edhe siç ka kërkuar apo ka apeluar më themi edhe Ministria e Brendshme, por edhe një grup zjarfikës është një që dhe vetëm nga zona e Durësit, aty këmbullohet në fakt edhe zona e Maminasit, por edhe në ndim kanë shkuar zjarfikës të Tiranës, pritet që përshkak të zjarët që ka për masat në dhaja të ketë ndimes edhe nga qytetet e tjera nëse do tjetë e nevojshme, por pak të ndërin më tani kolegët e Tiranës, të zjarfikës të Tiranës, kanë shku janë njësër drejt vendjarjes për të ndimuar dhe për të asistuar në fikjen e flakëve. Por fatë mirësisht nuk ka personat të lënduar, ndërsa përsa i përket edhe kalimit në autostrad, që Tiranë Durrës dhe Durrës Tiranë në Sjeltës, është bërë mundur tashmë nga ana e policisë rrugore, por edhe të shtetit, kryesisht ajo e Durrësit në fakt për shkak të mbulonve këtë qark, të negocioj edhe me kalimtarët apo edhe me drejtuesit e mjeteve duke i rekomanduar që ta shmangin kalimin e kësaj rruge në autostrad. Ndërkohë, Gjen, a rrezikojnë bizneset e tjera që janë aty pranë? Janë evakuuar shumë banorë të zonës, duke qenë se jo vetëm fabrikat të tjera janë aty, por edhe disa ambiente banesash, janë evakuuar nga shërbimet zjarfikse, sigurisht për shkak se është një fabrikë të jetë madhe në fakt e bojrave. Si pas ekspertëve dhe grupet e timor që ndodhet momentalisht në vendngjarje, rrezikojnë kryesisht bizneset që janë më afër dhe për këtë po punohet për të neutralizuar edhe situatën, për ta mbajtur në kontroll fillimisht dhe deri në shuarjen e flagëve. Gjen, të falenderoj për informacionet që përcolle sa i përket edhe kësaj ngjarje. Faleminderit, Gjen. Ndërkohë, ne vijojmë të tjera zhvillime, lejoi largimin jashtë të vendit të shpallurit në kërkim, arrestohet oficeri i policisë në portin e Durrësit Gledis Lushi. 23 vjeçari ndihmoi për të kaluar në Itali të dënuarin me burg Gelidon Çela, të cilit në tetor të vitit kaluar ju gjetëm mbi 500.000 euro të pa deklaruar. Aparat ishin fshehur në tavanin e furgonit pranë impiantit të kondicionerit. Një oficer policie që ushtronte detyrën si kontrollor në portin e Durrësit, është vënë në prangat e kolegëve të tij, pasi lejoi të kalonte jashtë vendit një të shpallur në kërkim. Agjencia mbikëqyrjes policore arrestoi 23-vjeçarin Gledis Lushi, pasi akuzohet se ndihmoi për të kaluar në Itali shtetasin Elidon Çela, që rezultonte në kërkim. Referuar pamjeve të kamerave të sigurisë, ka rezultuar se kontrollori nuk e ka futur në sistemin Teams Çelën. Këtij të fundit tetorin e kaluar ju gjetëm mbi 500.000 euro të fshehura në kroskotin e një makine. Iri Ungalushja që undihmua nga efektivi është pronari agjensis Bonaventur, që u arestua në portin e Durrësit për mos deklarim të hollave në kufi. Në dhjetor të vitit 2022, ai u lirua nga gjykata apelit të Durrësit dhe u caktua masa detyrim paraqitje, por në 14 shtator gjykata e lartë i ndryshoi sërish masën dhe e riktheu në burg, duke shpallur Çelën në kërkim. A i rezulton të ketë kaluar në portin e Durrësit më 17 shtator, 3 dit pas vendimit të gjykatës, dhe rezulton se është lejuar nga polici Gledis Lushi që të kaloj në mënyrë të paligjshme. Si pas burimeve, Çela ka rënë në prangat e policisë pak ditë më parë, pasi është rikthyer sërish në Shqipëri, po përmes portit të Durrësit, ndërsa Ministri Brendshëm Taulant Balla, i cilësoi të suksesshëm bashkëpunimi me agjensitë e tjera ligj zbatuese, pasi do i shërbej policisë, për pastrimin nga radhët e të inkriminuarve.
Arrest me burgë ka caktuar gjykata e Tiranës për Kleret Bozhanan, i cili mbrëmje të mërkurës plagosi efektivin e policisë Edlir Alleshi. Ai shfaqi paqëndrueshmëri në seancën e së shtunës ku deklaroi se është shtetas amerikan. Avokati kërkoi shtrim të detyruar spitalor, ndërsa gjykata e la atë në burg pa fat. Nuk jam shqiptar, jam shtetas amerikan. Kështu ju drejtua gjyqtarit Edvan Veçani, 42-vjeçari Kleret Bozhanaj, që tre ditë më parë plagosi efektivin e policisë, Edlir Alleshi. Ai u shfaqi qet në seancën për caktimin e masës, ndërsa avokati mbrojtës pretendoi se klienti i tij ka probleme të shëndetit mendor edhe kërkoi shtrim të detyruar spitalor. Ka disa dyshime që nuk ka qëndrueshmëri në diskutimet që ai bën, por pritet që të bëhet akti e ekspertimit psikologjik. Kleret Bozhanaj plagosi me pistolet efektivin Edlir Alleshi, mbrëmjen e së mërkurës, në zonën e kinostudios në kryeqytet. Alleshi së bashku me tre kolegë të tij po patrullonin kur panë që Bozhanaj është këputur nga bashorta dhe djali i tij dhe kanë nisur të bëjë lëvizje të dyshimta. Kur policët i kanë bërë shenjë të ndaloj, ai është larguar me vrap dhe në hyrje të pallatit ka qelluar me pistolet në drejtim të efektivit. Për avokatin Roland Lalla, ngjarja ka ndodhur për shkak të gjendjes së rëndë shëndetësore, në të cilën gjendej Bozhanaj, ndërsa në emër të familjes së këtij të fundit kërkoi ndjesë për policin e plagosur. Ndjesë për punonjësin e policisë, por klienti mbrojtur prej me jep i ka pasur frikë, ta themi, punonjësit e policisë ose rrobën e policisë, dhe ka bërë këtë veprim të çuditshëm. Prokuroria e Tiranës ka ngritur ndaj tij akuzën për vrasje ndaj punonjësve të policisë të mbetur në tentativë dhe armbajtje pa leje, ndërsa në ditën në vijim do të administrojë dhe akt ekspertimi shëndetësor për të përcaktuar gjendjen e 42-vjeçarit. Mirë, do të rikthehemi ngjarjes së mbrëmjes së sotme. Zjarri dhe flakët që kanë përfshirë fabrikën e borave në autostradën Tiranë-Durrës në Maminas kanë ardhur në fakt dy reagime zyrtare, një nga policia e Durrësit dhe një nga Ministria e Mbrojtjes. Do të lexoj të dy, nisim me policinë e Durrësit. Në autostradën Durrës-Tiranë në Maminas është përfshirë nga flakët një fabrikë bore. Shërbimet e policisë dhe zjarfikses kanë shkuar menjëherë në vendin e ngjarjes dhe po punojnë për shruarjen e flakëve. Shërbimet e shumta të policisë së Durrësit dhe grupet të FNSH-së së Tiranës kanë evakuuar në një objekt qytetarët që ndodheshin në lokalin afër fabrikës. Në momentin që ka rënë zjarr brenda në fabrikë nuk ka patur punonjës, por vetëm roje të cilët kanë qenë në ambientet e jashtme të fabrikës. Nga përhapja flakëve nuk ka asnjë person të dëmtuar. Për çështje sigurie do të bllokohet përkohësisht autostrada Durrës-Tiranë dhe lëvizja do të devijohet në rrugët dytësore. Grupi hetimor ndodhet në vend ngjarje dhe po punon për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes. Ky ishte njoftimi i policisë së Durrësit sa i përket këtij zjarri. Po ashtu, edhe Ministria e Mbrojtjes ka dalë në një deklarat teksa thot, mjetet zjarfikëse dhe forca nga Tirana e Durrësi, mendim edhe nga baza për mbështetjen e emergjencave civile, janë angazhuar për shuarjen e zjarrit me përmasa të mëdha në një fabrik bojrash në autostradën Tiranë-Durrës në Maminas. Një grup specialistësh nga kapaciteti kombëtar i kimisë është gjithashtu në teren për të bërë matjet dhe për të qenë në gatishmëri. Me të gjitha kapacitetet në teren për të shmangur rrezikun për qytetarët dhe banesat pranë, u bëm thirrje qytetarëve të shmangin lëvizje drejt autostradës deri në qetësimin e situatës. Pra, qoftë Ministria e Brendshme, edhe Ministria e Mbrojtjes, por edhe policia e bën thirrje qytetarëve të cilët nuk të shmangin lëvizjen në autostradën Tiranë-Durrës dhe anasjelltas në mënyrë të tillë që të shmangin çdo incident të mundshëm dhe kjo është shumë e rëndësishme të zbatohet dhe të respektohet në këto momente. Institucionet përkatëse të gjitha qoftë të Tiranës, por edhe të Durrësit janë mobilizuar për të vënë nën kontroll flakët, për të shmangur përhapjen e tyre, kanë evakuuar banorët e cilët kanë qenë në ato momente pranë fabrikës së bojrave tek në momentin që ka shpërthyer flakët, i kanë evakuuar, gjithashtu janë marrë masa që këto flakë të mos përhapen në banesa apo në biznese përreth. Nuk ka persona të lënduar pasi në momentin që ka rënë zjarri nuk ka patur persona brenda në ambientet e fabrikës. Të vetmit të punësuarit që kanë qenë aty pranë kanë qenë rojet e këtij
biznesi, por kanë qenë në ambientet e jashtme dhe kanë patur mundësi dhe kohë mjaftueshëm për t'u larguar dhe nuk ka të lënduar dhe ky është një lajm shumë i mirë. E theksoj edhe njëherë që policia, Ministria e Brendshme, Ministria e Mbrojtjes kanë dalë në një deklaratë dhe në një thirrje në një apel për të gjithë qytetarët që të shmangin lëvizjet në autostradën Tiranë-Durrës dhe Anasjelltas deri në qetësimin e kësaj situate. Kujtojmë që është një fabrik bojrash, nuk dihen shkaqet e zjarrit dhe po ashtu nuk dihen as se çfarë pasojash mund të ketë më pas. Dhe për këtë arsye të gjithë forcat zjarfikëse, të emergjencës civile, të forcave të ndërhyrjes së shpejtë janë në terren për të menaxhuar këtë situatë që momentalisht vijon të jetë kritike. Mirë, do t'jemi vazhdimisht në fakt në updatim të situatës së zjarrit në fabrikën në Maminas, por ndërkohë flasim pak për zgjedhjet që do të mbahen ditën e nesërme, këtë të diel në bashkinë e Kuksit, zgjedhjet e pjesëshme vendore në fakt kanë nisur dhe më sa duket ka përfunduar edhe shpërndarja e bazës materiale në 74 qendrat e votimit që do të hapen ditën e diel në orën 7 të mëngjesit. Nën komisionerja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Alba Pelinku u bëri thirrje subjekteve zgjedhore, vëzhguesve dhe votuesve të respektojnë kodin zgjedhor. Shpërndarja e materialeve zgjedhore në 74 qendrat e votimit që do të hapen të dielën e 24 shtetorit për zgjedhjet e pjesëshme për bashkinë e Kuksit ka nisur. Procesi po ndiqet nga nën komisioneri shtetërore e zgjedhjeve, Lalba Pelinku. Ka një paraqitje të antarëve të komisioneve të qendrave të votimit të rregullt, nuk ka një fluks të shtuar që të krijojë rradha për momentin që flasim, çdo gjë po shkon normalisht. Nën komisioneri Pelinku përcolli edhe një mesazh për votuesit, vëzhguesit dhe subjektet zgjedhore. Mesazhi që përsjellim për qytetarët e Kuksit është të marrin pjesa më shumë në këto zgjedhje për të shprehur vullnetin e tyre, për të ushtruar të drejtën e tyre kushtetuese dhe në respektim të gjithë legjislacionit të zgjedhor, të respektohet gjithashtu nga ana e komisionerëve të qendrave të votimit e drejta e tyre. Gjithë rastin të bëjë thirrje vëzhguesve që të respektojnë tagrat ligjorë që i përcakton kodit duke mos i të i kaluar ato, të mos ketë konflikte ndërmjet vëzhguesve dhe komisionerve se cili të respektojnë të drejtat dhe detyrimet që i ngarkon kodi. Me përfundimin e shpërndarjes së materialeve zgjedhore në të gjithë Kuksin, policia do të marrë në ruajtje qendrat e votimit deri në nisjet të procesit të dielën në orën 7 të mëngjesit. Ju ftoj të mbishni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Rikthehen zjarret në Sicilinë në këto fund shtatori, raportohet për dy viktima, ndërsa ekipet e emergjencës janë në teren për të vënë nën kontroll situatën. Sinoptikanët kanë parashikuar kthesë të motit nga kjo shtunë me reshë shiu që do të zgjasim për disa ditë. Shpërthejnë sërish zjarret në Sicili. Të paktën dy persona raportohet se kanë humbur jetën nga flakët që shpërthyen të premte në Itali. Një grua 42 vjeçare u vra në përpjekje për të shpëtuar kuajt e saj në lindje të Palermos. Një 68 vjeçar vdiq duke u përpjekur të largohej nga shtëpia, e cila u përfshi nga flakët në balestrate. Njerëzit kishin vendosur maska për shkak të ajrit të ndotur nga tymi i zjarrit, ndërsa disa të tjerë kishin hipur në çatitë e shtëpive. Disa ndërtesa janë përfshirë nga flakët, ndërsa për ekipet zjarfikse ishte një natë gjatë puna me mbi 40 ndërhyrje. Ekipet e emergjencës janë angazhuar për të bënë situatën nën kontroll. Referuar mediave italiane, rreth 700 turistë të hotelit Costa Verde u evakuan pas ditën e të premtes dhe u dërguan për arsye sigurie në një stadium. Por ata mundën të ktheheshin në dhomat e tyre rreth orës 2 të mëngjesit të së shtunës, pasi rreziku kishte kaluar. Shërbimi meteorologjik parashikon rreshje shiu nga shtuna dhe për disa ditë në rajon
gjë që do të ndihmojë punën e zerfiksve në Sicilinë Veriore. Zëvendës kryeministri britanik ka shprehur shqetësim mbi të ardhmen që do të përballet bota nga efektet e inteligjencës artificiale. Bota nuk duhet të zhytet në kurth duke debatuar nëse inteligjenca artificiale është e mirë apo jo. Zëvendës kryeministri britanis Oliver Downing, në fjalimin që ka mbajtur në asamblenë përgjithshme të OKB-s në New York, shprehu shqetësimin e tij në lidhje me avancimin e digitalizimit. Our task as governments. Inteligjenca artificiale është një sfidë me të cilën po përballemi sot dhe që po ndryshon të gjitha të nesërmet tona. Ajo do të ndryshojë gjithçka që bëjmë dhe mënyrën se si jetojmë. Inteligjenca artificiale është transformimi më i madh që ka njohur bota. Ai tha se bota i ka parë tashmë rreziqet që mund të paraqesej. Adoleshentët që hakerojnë detaje bankare të individëve, terroristët që synojnë sistemet qeveritare, kriminalët kibernetik që mashtrojnë opinionet me falsifikime dhe robot, madje edhe shtete që shtypin popujt të tyre. Nuk ka të ardhme në të cilën kjo teknologji nuk zhvillohet me një ritëm të jashtëzakonshëm. Britania e Madhe do të zhvillojë më datën 1 dhe 2 nëntor një summit ku do të diskutohen rreziqet e inteligjencës artificiale. Ka të tjera detaje sa i përket zjarrit në fabrikën e bojrave në Maminas, lidhemi në këto momente me kolegun Leonida Musaj. Leonida, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atëherë, çfarë të reja shkes sa i përket kësaj ngjarje? Në fakt është plakët janë përhapur pothuajse në të gjithë pjesën e prapme të fabrikës së bojrave këtu në zonën e Maminas, duke rrezikuar edhe disa banesa të cilat ndodhen në afërsi të këtij objekti, të kësaj magazine të fabrikës së bojrave, si pasojë e plagëve të cilat janë të prahë shumë të mëdha tashmë, policia ka bllokuar superstratën Tiranë-Durrës në dy aksit të saj, duke e zhvendosur kalimin ato mjeteve në për rrugët dytësore me qëllim për të mbrojtur personat, pasi mendohet që të ketë shpërthime të një pasmish në pasi ka lënd e cila është lënd djekse që shërben për përpunimin e bojave dhe për pasoj është një kërcënim serios për të gjithë ata persona që ndodhe në afërsi të fabrikës bojave e cila është përfshin në flakët të ndëmjen e kësaj të shtune. Ndërkohë që pothuajse të gjithë banorët e kësaj zone janë evakuar tashmë, janë larguar nga banesat e tyre në pritje të shuarit së flakëve, ndërkohë që 10 autovjetë të repartit gatikës të Durrësit dhe të Vorës tashmë si kundrë dhe të Shijakut dhe të Kavajës ndodhen në vendin e ngjarjes duke luftuar me flakët me qëllim për vënien në kontroll të tyre, ndërsa forcat të shumta policie po përpiqen me të gjitha mënyrat për të mos lejuar personat të afrohen në afërsi të zonës. Ndërkohë në vendin e ngjarjes tashmë ka mbritur edhe ministri i Brendshëm Taulant Balla, i cili mbriti vetëm pak minuta më parë për të asistuar nga afër në këtë operacion të fikjes së flakëve dhe në këtë operacion poteni i cili pritet të zgjasë për disa orë tashmë, por vetë fakti se në ambientet e brendshme të këtij biznesi, të këtij subjekti ndodhet një vend shpërthyese të cilat janë mjaft të rrezikshme dhe për këtë arsye janë larguar të gjithë banorët e kësaj zone të cilët jetojnë afërsi të saj. Ndërkohë tashmë zjarri është përhapur pothuajse në të gjithë pjesën e pasme të këtij objekti, atje ku ndodhet magazinimi i lëndës që shërben për të përpunuar dhe për të përpunimin e bojës apo jo? Për përpunimin e bojës, sigurisht, për përpunimin e bojës është një lëndë e cila është shumë e ndjeshme nga plakët dhe për të arsye dhe plakët janë të përmasave të mëdha. Ndërkohë që zjarri ka rënë pak minuta më parë në këtë fabrikë të bojrave, fatmirësisht nuk kemi të lënduar në njërë dhe në të momente që po flasim, pasi në ambjentet e bërshme të fabrikës në ato momente që ka shpërcyer plakët, duka patur persona në ambjentet e bërshme, ka qenë vetëm rohet e natës të cilët ndodheshin në ambjentet e jashme, ka qenë pikërisht ka të fundit të cilët kanë lajmëruar
repartit një artikës dhe policinë e cila ka rendur me shpejtësi drejt vendit të ngjarjes, por për shkak të, si se thamë edhe pak më parë, për shkak të lëndës e cila është shumë e ndjeshme nga plakët, ato janë përhapur me shpejtësi shumë të madhe. E kuptoj. Po, ndërkohë, është shumë herët, Leonida, e di këtë pjesë, është e kuptueshme, po rojet, punojnë tek kësaj fabrike, janë pyetur paraprakisht nga grupe e Timor, çfarë kanë deklaruar, çfarë kanë ndodhur në momentin që ka shpërthyer zjarri, ka qenë aksidental, ka patur një shpërthim, si pas tyre, çfarë kanë parë ato në ato momente? Ende nuk janë marrë në pyetje punojnë si të cilët shërberin si roje natë në këtë subjekt, por policia aktualisht po merret në fazën e parë, policia dhe repartit gjartësit po merret në fazën e parë të operacionit, i cili është lokalizimi flakve, pa diskutim. Lokalizimi flakve, por edhe evakuimi të gjithë personave të cilët jetojnë, apo edhe kanë qenë të panishëm në vendin e ngjarjes, pra pasi ja bërë kurështarë shumë njerë si për shkak të flakëve të mëdha duke ndaluar në superstratë automjetet dhe tyre për të bërë pandi filmike në antë të celularve. Prokureshte më shumë dhe kanë fjallin nga anë e qytetarve. Fillimisht është bërë evakuimi ty e largimi të gjithë personave të cilët mund të rrezikonin. Më pas zjarpiqet janë afruar në 3 metër deri diku rreth 50-60 metra larg objektit, pasi nuk afrohen më afër dot për shkak se i druhen ndonjë shpërthimi të mundshëm. Parë në këtë këndështrim, si që thamë edhe pak më parë, marja në pyetje e këtyre personave do të bëhet një moment të dytë. Mire, Leonida, unë të falenderoj për këtë raportim, sigurisht dhe për informacionin që përcolle në këtë lidhje të drejtë për drejtë sa i përket kësaj ngjarje. Ne vijojmë të transmetojmë pamje të kapura që nga momentet e para teksa shpërthyen edhe flakët në këtë fabrikë, ndërsa puna vijon intensivisht për të lokalizuar flakët, për të evakuuar banorët, për të ndaluar qarkullimin e lëvizjes automjeteve në këtë autostradë duke i orientuar në rrugë dytësore, për shkak se ende nuk dihet se çfarë rreziku mund t'u kanoset për aq kohë sa vijon që fabrika të jetë në flakë. Kjo është një tjetër video që ne po të transmetojmë dhe në një moment aty ka patur një shpërthim në fakt, është e dukshme që ka patur një shpërthim dhe pa dyshim që janë lëndët kimike të cilat kjo fabrik i kanë në magazinën e saj për të përpunuar edhe bojrat që janë edhe letësisht për të marrin flak letësisht, çka e bën edhe më të vështirë ose më të lehtë për hapjen e flakëve dhe më të vështirë edhe punën e ekipit, të cilët kanë shkuar pranë magazinës për të shuar flakët, për të lokalizuar. Këto janë pamjet nga momentet e para, duket që ka edhe lëvizje të qytetarëve të cilët kanë qenë aty prezent, duket që flakët kanë shpërthyer në mënyrë të menjëhershme dhe janë flakë mirë, duket që janë përhapur edhe jashtë fabrikës në Mosgaboj, apo kjo është gjithë teritori fabrikës dhe është pjesa e magazinimit, pak thënë, si që është raportuar, që flakët fillimisht kanë rënë në pjesën e magazinimit, e magazinës së kësaj fabrike. Duket që kanë qenë flakë, ka qenë një zjarë i fuqishëm, ndërko që duken që ka edhe një person që lëviz, nuk e dim nëse është një prej rojeve të natës kësaj fabrike. Me qëta të i kujtoj edhe njëherë thirrjeve që Ministria e Brendshme, Ministria e Mbrojtjes, Policia Durrës u ka bërë qytetarve të kenë kujdes mos të kalojnë pranë autostradës. Nga ana tjetër janë në ndim janë mjetë zjarë fikse, forca nga policia, nga Durrësi dhe nga Tirana, me ndim edhe nga baza për mbështetjen e emergjencave civile, janë angazhuar për shuarjen e këtyre flakëve që janë në përmasa të konsiderueshme në këtë fabrikë. Kam bërritur, atëhere pranë fabrikës, kam bërritur edhe ministri i brendshëm Taulant Balla, është kjo njoftimi i fundit që na vjen në redaksin tonë,
Ministri Balla ka shkuar në vendin e ngjarjes, ndërkohë që ka një numër të madh të punonjësve të zjarr fikse sa tje, ka një numër të madh të efektive të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, por edhe të emergjencave civile, të cilët janë mobilizuar për të qetësuar këtë situatë që nga pamjet që ne shojmë në këtë transmitim të xhiruara, që në momentet e para teksa ka rënë zjarri, por edhe më pas flakët le të themi janë disi agresive, zjarri është i furishëm, është i përmasave të mëdha. Që pa diskutim kërkon këtë vëmendje që është duke marrë në këtë moment nga institucionet përkatëse, nga forcat zjarr fikse, nga shërbimet emergjencave civile, nga Ministria e Mbrojtjes, nga efektivët e policisë, të cilët të gjithë së bashku jo vetëm janë të mobilizuar në shuarjen e flakëve, por edhe në largimin e banorëve, janë evakuar në fakt disa qytetarë, të cilët në momentin e shpërthimit të flakëve ato kanë qenë pranë një restoranti, një lokali që ndodhej shumë pranë kësaj magazine, kësaj fabrike të bojrave. Ajo që është lajmë i mirë në këtë rast se nuk ka persona të lënduar, rojet e fabrikës janë larguar me njerës apo kam parë flakët dhe nuk u është rezikuar, dhe nuk u është rezikuar jeta, pasi kam patur kohë dhe mundësi për të larguar. Mirë. Dhe me këto pamje dhe me këto informacione të fundit për këtë ngjarje të rëndë, ne kemi ardhur kështu në fund të këtij edicioni informativ, por për detajet të tjera, sidomos për këtë ngjarje që është në zhvillim e sipër, unë ju ftoj të klikoni në webin ton abcnews.al, aty do të keni mundësi të gjeni informacione, pamje, foto, video, gjithçka për që ndodh dhe gjithçka të rëndësishme për zhvillimet nga vendi, nga rajoni, nga bota. Ju mund të gjeni në këtë faqe web abcnews.al. Gjithashtu mund të ndiqni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Mirë, bashkëndajemi këtu. Natën e mirë.